Kryeministri Edi Rama ka dalë këtë të martë në një konferencë për shtyp, ku fillimisht i ka dhënë një mesazh të gjithë atyre që kanë zënë hapësirat publike në plazh. Unë dua që t'i bëj thirrje sot të gjithë atyre subjekteve që nuk janë në rregull me dokumentacionin, dhe që kanë operuar me teorinë e faktit kryer, që të largohen nga sipërfaqet që nuk ju takojnë me ligj dhe me rregull. Policia e shtetit do të jetë e pranishme në të gjithë vijën mbretërore dhe do të konfiskojë në vend çdo lloj çadre, shezlloni apo strukture tjetër ndihmëse që nuk është e përputhur me bazën dokumentare të subjektit. Duke u ndalur tek ngjarjet e fundit, Rama u kujdes të ndizonte se pavarësisht se ato janë shumë të rënda, nuk është përgjegjësia e policisë. Madje kreu i qeverisë sulmoi dhe gjyqtarët. Unë nuk e di se si policia e shtetit mund shmangi një aksident që është rezultat i çmendurisë së një individi në rrugë. Apo nuk di se si policia e shtetit mund gjendet pas mesnatë në një vend ku bëjnë sherr dy fshi. Policia e shtetit nuk dënon. Policia e shtetit reagon, ndalon dhe çon përpara gjykatës persona që shkelin ligjin. Nuk është policia e shtetit që mund të çojë në burg ata të cilët i çon përpara gjykatësve dhe gjykatësit nuk i dënojnë as me minimumin që jep ligji. Duke u nisur nga ristrukturimi i policisë së shtetit, që u paralajmërua prej tij, por dhe nga ministri Çuçi një ditë më parë, kreu i qeverisë u pyet nëse ristrukturimi përfshinte edhe largimin e Ardi Veliut. Policia e shtetit shqiptar nuk është në asnjë situatë problematike. Asnjë. Është vetëm në një proces rritje dhe fuqizimit më tejsh. Pra, nuk ka asnjë problematik më të madhe se ç'kishte përpara këtyre ngjarjeve kur gjërat dukeshin normale. Rama u ndali tek ngjarja e Lezhës ku Pieri Ndreu është kallëzuar nga një efektiv policie se ka ndaluar të ushtrojë detyrën. Kur vjen puna për ofendimin e policisë, askush nuk ka drejtë, askush nuk mund t'ja hedhi lehtë pa u përballur me ligjin ofendimit policisë. E në fund, kryeministri nënvizoi se pavarësisht ngjarjeve të rënda të ndodhura, ato nuk do kenë asnjë ndikim në sezonin turistik.